Shefi Pentagonit Lloyd Austin zhvilloi të premten një bisedë telefonike me ministrin rus të mbrojtjes, Sergei Shoigu, të cilit i kërkojnë ndërprerjen e menjëhershme të luftimeve në Ukrainë. Sipas njoftimit të Departamentit të Mbrojtjes, Austin vuri në dukje rëndësinë për mbajtjen hapur të kanaleve të komunikimit. Kjo është telefonata e parë që nga nisja e luftës në Ukrainë. Megjithatë, biseda mes dy zyrtarëve të lartë nuk zgjidhi asnjë prej problemeve më të vështira, thuhet në njoftimin për mediat. Një tjetër zhvillim i rëndësishëm diplomatik zhvillohet sot në Berlin, ku takohen ministrat e NATO-s. Përveç luftës në Ukrainë, një pikë e nxehtë diskutimi është dhe kërkesa për anëtarësim në aleancë suedeze dhe finlandeze, çka u kundërshtua një ditë më parë nga Turqia dhe nuk mirëpritet nga Rusia.